Presidenti Joe Biden i apasionuar pas makinave provoj të martën kamionin elektrik F-150 kompanis Ford në pistën e testimit në Dearborn të Michiganit. Para provës, zoti Biden pa nga afer punën për prodhimin e kamionit, automjeti më i fundit elektrik që prodhuesi Amerikani automobilve shpalos të mërkurën. The future e artë mja industrisë, automjeteve janë makinat elektrike, nuk ka këthim prapa, tha presidenti. Presidenti vizitoj fabriken e automjeteve elektrike të kompanis Ford dhe argumentoj në dimën për 174 miljar dolarës në shpenzime qeveritare që ka përmtuar për të përshpejtuar kalimin të ka automjetet elektrike, duke përfshirë kredite taksave dhe stimuj të tjerë për t'inzitur Amerikanët të qëndrojnë largë automjeteve konvencionale. Today, China has a bigger mass. Sot Kina ka shkallën më të lartë prodhimit se të gjitha vendet e tjera dhe ata po e përdorin këtë përsi për të prodhuar këto bateri jo vetëm në Kinë, por po i bëjnë ato në Gjermani dhe në Meksik. Ata po eksportojnë makina elektrike në përbot duke synuar tregun Amerikan dhe mendojnë se do të fitojnë, por kam di shka për të thënë, nuk kanë për të fituar këtë garë. Si pas firmës kërkimore LMC Automotive, kompanitë Amerikanë të automobilve janë në rrugën e dur për prodhuar 1.4 milion makina elektrike në vit dheri në vitin 2028, por Kina do të prodhojnë bit 8 milion makina elektrike në vit dhera tërë. Një arsye përse Kina ka dominuar këtë industri është përshkak mbështetje të mbështetjes së konsiderueshme të qeverisë. And then it's, um, low... Dhe pastaj vin pengesat e pakta tregtare që lejuan Kinën të eksportojë këto produkte në Shtetet e Bashkuara. Dhe kombinimi i këtyre dy faktorëve i jep Kinës atë që administrata Biden e sheh si një avantazh të padrejtit. Administrata Biden po ndërmerr hapa, siç kanë bërë administratat e mëparshme amerikane, në përpjekje për të bllokuar të dyja këto avantazhe. Në aspektin e brëndshëm, plani i Bidenit përshin përpjekje për të bindur sindikatat e punëtorve të automobilve, se më shumë makina elektrike do të cilin punë me paga më të mira. Is... Politikisht është një plan shumë popular që mbështetet ndoshta në nivelin 60-70% nga njerëzit e zakonshëm. Kjo do të thotë se kam bështetje në punëtorve republikanë, të zyrtarve lokale republikanë, si dhe demokratve dhe të pavarurve. Pra është diçka që ka shumë energji politike. Nxitja e presidentit për makinat elektrike është pjesë e planit të tij prej 2 trilion dollarësh të infrastrukturës që aktualisht po debatohet në Kongres.